Me kalimin e moshës, veçanërisht pas 70 vjeç, shumë burra përballen me ulje të dëshirës seksuale, lodhje të shpeshtë dhe vështirësi në performancë. Kjo është krejtësisht normale dhe lidhet me ndryshimet hormonale, qarkullimin e gjakut dhe shëndetin e përgjithshëm. Lajmi i mirë është se disa vitamina dhe minerale të caktuara mund të ndihmojnë ndjeshëm në përmirësimin e potencës seksuale, duke rritur energjinë, libidon dhe funksionin erektil në mënyrë natyrale. Më poshtë po nisim me vitaminat më të rëndësishme që ekspertët i konsiderojnë kyçe për burrat mbi 70 vjeç. Vitamina D. Baza e testosteronit. Vitamina D luan një rol thelbësor në prodhimin e testosteronit, hormon kyç për dëshirën dhe fuqinë seksuale. Studimet tregojnë se burrat e moshuar me mungesë të vitaminës D kanë më shumë probleme me ereksionin dhe lodhjen fizike. Përfitimet kryesore: rrit nivelin e testosteronit, përmirëson qarkullimin e gjakut, forcon muskujt dhe kockat burime natyrale. Ekspozimi në diell: peshku yndyror, salmon, sardele, vezët, qumshti i pasuruar. Vitamina B12, energji dhe impulse nervore. Vitamina B12 është jetike për sistemin nervor dhe energjinë trupore. Pa një funksionim të mirë nervor, sinjalet seksuale nuk transmetohen siç duhet, gjë që ndikon drejt për drejt në ereksion. Përfitimet kryesore: ul lodhjen kronike, përmirëson funksionin nervor, ndihmon reagimin seksual, burime. Mish, peshk, produkte qumshti, vezë, suplemente B12 me rekomandim mjeku. Vitamina E. Vitamina e qarkullimit të gjakut. Vitamina E njihet si vitamina e seksit, sepse ndihmon në zgjerimin e enëve të gjakut dhe përmirëson rrjedhjen e gjakut drejt organeve gjinitale. Faktor vendimtar për ereksionin. Përfitimet kryesore: përmirëson ereksionin, lufton plakjen qelizore, mbron zemrën dhe enët e gjakut, burime. Ara, bajame, fara lule dielli. Vaj ulliri. Pas vitaminave të para që ndikojnë drejt për drejt në hormone, energji dhe qarkullim gjaku, tani vazhdojmë me vitaminat dhe mineralet e tjerë po aq të rëndësishëm për fuqinë seksuale pas moshës 70 vjeç. Vitaminas për ereksion. Më të fortë vitaminas luan rol kyç në prodhimin e oksidit nitrik, një substancë që ndihmon zgjerimin e enëve të gjakut dhe përmirëson ereksionin. Tek të moshuarit, mungesa e vitaminës lidhet me qarkullim të dobët dhe dobësim të funksionit seksual. Përfitimet kryesore: përmirëson rrjedhjen e gjakut, forcon enët e gjakutrit, qëndrueshmërinë seksuale, burime natyrale. Portokall, limon, kivi, lule shtrydhe, speca të kuq. Vitamina B6, balanca hormonale dhe dëshira seksuale. Vitamina B6 ndihmon në rregullimin e hormoneve dhe neurotransmetuesve që ndikojnë në humor dhe libidon seksuale. Ajo është shumë e rëndësishme për burrat mbi 70 vjeç që përjetojnë stres, ankth ose pagjumësi. Përfitimet kryesore: rrit dëshirën seksuale, ul stresin dhe ankthim, përmirëson cilësinë e gjumit, burime. Banane, patate, drithëra integrale, peshk, mishpule. Zinku, minerali i potencës. Zinku është një nga mineralet më të rëndësishëm për fuqinë seksuale mashkullore. Ai ndikon drejt për drejt në prodhimin e testosteronit dhe shëndetin e prostatës, dy faktor vendimtar pas moshës 70 vjeç. Përfitimet kryesore: rrit testosteronin natyral, përmirëson ereksionin, mbështet shëndetin e prostatës, burime. Fruta deti, mishi kuq, fara kungulli, ara, drithëra integrale. Këshill e rëndësishme pas 70 vjeç. Suplementet duhet marrë vetëm me këshillën e mjekut, sidomos nëse përdorni barna për tensionin, zemrën ose diabeti. Pas vitaminave dhe mineraleve që ndihmojnë drejt për drejt në potencën seksuale, është po aq e rëndësishme të kuptohet se si ti përdorni ato në mënyrë të sigurt dhe efektive pas moshës 70 vjeç, si dhe cilët faktorë të tjerë ndikojnë në performancën seksuale. Si ti përdorni vitaminat për efekt maksimal. Shumë burra bëjnë gabimin të marrin suplemente pa plan ose pa kontroll mjekësor. Në këtë moshë, cilësia dhe dozimi janë më të rëndësishme se sasia. Këshilla praktike: preferoni vitaminat nga ushqimi natyral. Suplementet merrini vetëm pas analizave, mos kombinoni disa suplemente pa këshill mjeku. Merrini vitaminat pas ushqimit për përthithje më të mirë. Shëndeti i zemrës. Shëndet seksual. Ereksioni varet drejt për drejt nga qarkullimi i gjakut. Nëse zemra dhe enët e gjakut nuk janë të shëndetshme, asnjë vitamin nuk bën mrekulli. Çfarë ndihmon? Eci 20-30 minuta çdo ditë, ulja e kripës dhe sheqerit, vaj ulliri, peshk, perime të freskëta, kontrolli rregullt i tensionit, mendja dhe potenciali seksual. Stresi, ankthi dhe frika nga dështimi janë shumë të zakonshme pas një moshe të caktuar. Shëndeti mendor ndikon drejt për drejt në performancën seksuale. Rekomandohet gjumi i rregullt, bisede hapur me partnerin, aktivitet social, shmangja e alkoolit të tepërt. Gabimet më të shpeshta pas 70 vjeç: marrja e ilaçeve magjike, pa recet, nevoja për rezultate të menjëhershme, neglizhimi i sëmundjeve kronike, mungesa e aktivitetit fizik. Mesazhi i rëndësishëm: potenca seksuale nuk zhduket me moshën, por kërkon më shumë kujdes, durim dhe stil jetese të shëndetshëm. Vitaminat ndihmojnë shumë, por ato funksionojnë më mirë kur kombinohen me lëvizje, ushqim të mirë dhe qetësi mendore. Pas moshës 70 vjeç, shumë burra mendojnë se jeta seksuale është drejt fundit, por e vërteta është krejt ndryshe. Potenca seksuale mund të ruhet dhe madje të përmirësohet.
nëse trupi merr vitaminat e duhura dhe kujdesin e nevojshëm. Ndryshimet hormonale, qarkullimi i dobët i gjakut dhe lodhja janë sfida reale, por jo të pakapërcyeshme. Vitaminat si D, B12, E, S, B6 dhe minerali zink luajnë një rol kyç në rritjen e testosteronit, përmirësimin e qarkullimit të gjakut, forcimin e sistemit, nervoritjen e energjisë dhe dëshirës seksuale. Megjithatë, asnjë vitamin nuk bën mrekulli e vetme. Stili i jetesës është po aq i rëndësishëm. Ushqimi i shëndetshëm, ecja e përditshme, gjumi i mirë dhe qetësia mendore janë sekretet e vërteta të një jete seksuale aktive në moshë të tretë. Mesazhi kryesor është i qartë. Mosha nuk është pengesë për intimitetin, por një arsye më shumë për të kujdesur për shëndetin. Me zgjedhjet e duhura dhe këshillën e mjekut, fuqia dhe kënaqësia seksuale mund të vazhdojnë edhe pas 70 vjeç. Për ta kthyer gjithë këtë informacion në rezultate reale, është e rëndësishme të keni një rutinë të thjeshtë ditore që ndihmon potencën seksuale pas moshës 70 vjeç, pa lodhje dhe pa rrezik për shëndetin. Rutinë ditore e rekomanduar në mëngjes: një gotë ujë të vakët 10-15 minuta ecje e lehtë ose shtrihje mëngjesi lehtë. Vezë, bukë integrale, frutanse mjeku e ka rekomanduar. Vitamina D ose B12, gjatë ditës ushqim mezetar, peshk, perime, vaj i ulliri, fruta të pasura me vitamin të shmangni stresin. Dhe lajmet negative: aktivitet social, bisedë, shëtitje, në mbrëmjedak e lehtë, perime, proteina, një grusht ara ose fara kungulli, zink, vitamine e pa alkool ose shumë pak gjumi 7-8 orë. Ushqime që ndihmojnë më shumë potencën: peshku yndyror, vezë ara, bajame, fara banane, perime jeshile, vaj ulliri ekstra i virgjër. Çfarë tashmang një ushqime të përpunuara sheqer të tepërt, alkool të shpesh, duhan, qëndrim të gjatullur. Kujtesë e rëndësishme dhe ndryshimet e vogla, nëse bëhen çdo ditë, sjellin rezultate të mëdha. Trupi në këtë moshë ka nevojë për kujdes të vazhdueshëm, jo për zgjidhje të shpejta. Rikthimi i një burri i 60 vjeçar. Një heshtja që zgjati vite. Arbeni ishte 60 vjeç kur e kuptoi se nuk ishte më burri që kishte qenë dikur. Jo vetëm fizikisht, por edhe shpirtërisht. Jetonte në një apartament të vogël në periferi të qytetit, me dritare që shikonin nga një park, ku çdo mëngjes shëtisnin pensionist dhe nëna me fëmijë. Çdo ditë i dukej e njëjtë. Zgjohej herët, pinte kafen vetëm dhe shikonte orën sikur koha ta tallte. Gruaja e tij, Mira, ishte larguar emocionalisht prej kohësh. Nuk ishin ndarë zyrtarisht, por jetonin si dy të huaj në të njëjtën shtëpi. Prej vitesh, marrëdhënia intime ishte shuar gradualisht, pa zhurmë, pa debate. Por me një heshtje të rëndë që i mbyste të dy, Arbeni nuk fliste për këtë. Në shoqërinë e burrave të lagjes, qeshnin, bënin shaka, por askush nuk guxonte të fliste për humbjen e potencës seksuale. Ishte tabu, një plagë e fshehur që diqte brenda dy. Turpi i padukshëmnetëve. Kur Mira flinte, Arbeni rinte zgjuar. Mendonte për rinin e tij, për vitet kur ndihej i fortë, i dëshiruar, i gjallë. Tani trupi nuk i përgjigjej më si dikur. Lodhej shpejt. Dëshira seksuale ishte zbehur. Kur ndodhte ndonjë tentativë për afrim, përfundonte me zhgënjim dhe heshtje. Ai ndjehej fajtor. Mendonte se po e tradhtonte gruan e tij, jo me një tjetër femër, por me dobësinë e vet. Filloi të shmangte kontaktin fizik, për të mos u përballur me dështimin. Një natë, Mira i tha ftohtë: "Nuk jam më grua për ty, apo jo?" Ai nuk dinte ç'të thoshte. Heshti. Dhe ajo heshtje ishte më e rëndë se çdo fjalë. 3. Dita që ndryshoi gjithçka pas ditë dimri. Ndërsa pinte kafe në një lokal të vogël, Arbeni dëgjoi dy burra të moshuar duke folur hapur për shëndetin, energjinë dhe vitaminat. Për 6 muaj mora zink, vitamin D, B-kompleks dhe disa suplemente natyrale. "Nuk jam 30 vjeç, por ndihem përsëri burr," tha njëri prej tyre. Fjala burr i nguli thik në zemër Arbenit. Ai pagoi kafen dhe u largua, por ajo bisedi mbeti në mendje gjithë natën. Për herë të parë pa shumë vitesh, mendoi, po sikur të ketë ende shpresë. 4. Vendimi i vështirë. Pas disa ditësh dyshimi, Arbeni shkoi te mjeku i familjes. Ishte hera e parë që fliste hapur për problemin e tij. Zëri i dridhej. Mjeku e dëgjoi me qetësi dhe i shpjegoi se rënja e testosteronit, mungesa e vitaminës D, stresi, ushqyerja do bëtishin faktor normal pas të 50 ave. "Nuk je i vetëm," i tha mjeku, "por duhet disiplinë dhe durim." I rekomandoi vitamin D3, zink, vitamin B12 dhe B-kompleks, magnez omega. 3 suplemente natyrale për qarkullimin e gjakut. Arbeni doli nga ordinanca me një qese të vogël suplementesh dhe një ndjenjë të re, shpresë 5. Muaji i parë, dyshim dhe pritje. Muaji i parë ishte i vështirë. Çdo mëngjes merrte vitaminat, por nuk ndjente ndryshim të madh. Trupi ishte ende i lodhur. Mendja i thoshte se po humbiste kohë. Mira e shikonte me dyshim. "Çfarë po merr çdo ditë?" "Vitamina për shëndetin," i tha shkurt.
Nuk guxonte të thoshte më shumë. Por diçka e vogël ndryshoi. Filloi të flinte më mirë. 6. Muaji i dytë, energjia kthehet në muajin e dytë. Arbeni nisi të ndjente më shumë energji. Zgjoheshte më herët, kishte dëshirë të ecte. Madje filloi të bëjë shëtitje të gjata në park. Oreksi i ishte rregulluar. Humori përmirësohej dita ditës. Një mbrëmje, Mira e pa duke buzëqeshur pa arsye. Sta kam parë këtë fytyrë prej vitesh, i tha ajo. Ai nuk foli, por brenda ndjeu diçka që po zgjohej. 7. Muaji i tretë, kthimi i dëshirës. Muaji i tretë ishte pikë kthese. Dëshira seksuale, e cila kishte qenë thuajse e vdekur, filloi të kthehej ngadalë. Jo si zjarr, por si një shkëndije e butë. Një mbrëmje, teksa Mira po shikonte televizor, Arbeni u ul pranë saj. Prej vitesh nuk e kishte bërë këtë. Ai i preku dorën. Ajo nuk e tërhoqi. Ishte një moment i vogël, por për të ishte fitore. 8. Muaji i katërt, besimin muajin e katërt, trupi i tij po përgjigjej më mirë. Qarkullimi i gjakut ishte përmirësuar. Ndihej më i fortë, më i qëndrueshëm. Për herë të parë pa shumë vitesh, ai dhe Mira patën një moment intim pa frikë, pa ankth. Pas asaj nate, Mira qau. Mendova se të kisha humbur përgjithmonë, i tha. Arbeni e përqafoi fort. Nuk kishte më turp. 9. Muaji i pestë, rilindja. Muaji i pestë e gjeti Arbenin ndryshe. Filloi të vishej më mirë, të kujdesej për veten. Vetbesimi ishte kthyer. Njerëzit e vinin re. Çfarë po bën? Dukesh më i ri, i thoshin miqt. Ai buzëqeshte dhe thoshte, po kujdesem për veten. 10. Muaji i gjashtë, burri që u kthye pas 6 muajsh. Arbeni nuk ishte thjesht një burr me potencë më të mirë seksuale. Ishte një burr i pajtuar me veten. Ai e kishte kuptuar se plakja nuk do të thotë fundopsia, nuk është turp. Kujdesi për trupin është respekt për veten. Një mëngjes pranvere, ai dhe Mira pinin kafe në balkon. E di, i tha ajo, nuk janë vetëm vitamina. Është guximi i yt. Arbeni e pa diellin që ngrihej dhe mendoi, jam ende këtu, dhe jam ende burr. Mesazhi i historisë. Kjo histori nuk flet vetëm për vitaminat dhe potencën seksuale. Flet për shpresën, durimin, vetbesimin dhe rilindjen pas të 60-tave.